Të parët që u vaksinuan kundër COVID-19 në stadiumin Air Albania ishin Dimitër dhe Roza Anagnosti, Tinka Kurti, Margarita Xhepa, Alfred Mojsiu dhe Piro Milkani. Mirë. Pasi mori dozën e parë të vaksinës, regjizori Piro Milkani u tha gazetarëve se shumë i kënaqur. Milkani kujtoi edhe një herë kohët e hershme, ato të para 100 viteve kur gripi spanjoll shkatëroi njerëzimin. Jam shumë i kënaqur që e kam bërë mbas 6000 qytetarëve të nderuar të Republikës Shqipërisë, të respektuar siç janë mjekët, infermierët, ata pleqtë e azileve dhe tashti unë them që kam këmbën e mbarë të atyre që janë mbi 80 vjeç, sepse që sot e në vazhdim të gjithë kolegët e mi, shokët e mi të fëmijërisë 80 vjeçar do ta bëjnë vaksinën dhe kështu do të jemi më të sigurt në ditë. Kryeministri Edi Rama, i cili për pak minuta ndoqi nga afër procesin e vaksinimit të personaliteteve të moshuar, ju kthye edhe një herë akuzave të presidentit. Më vjen shumë keq për shkulmën e padenjë dhe le ta themi deri në fund nevritshme të disa pseudo personaliteteve që kanë akses në ekrane, kanë akses në portale, kanë akses në për kanale, që në mënyrën më shënjërzore do thosha, përhapën një tym krejtësisht të panevojshëm, sepse e para këta njerëz që vaksinohen sot janë të gjithë në kategorinë e plus 80 vjeçarëve dhe fakti që vaksinimi nis me një numër shumë modest krahasim me numrin e përgjithshëm që është rreth 20 e pak persona që i kanë dhënë kaq shumë vendit, që i kanë dhënë kaq shumë shoqërisë, është shprehje shumë e sinqertë dhe shumë e thjeshtë, e kuptueshme e një përkujdesje për këta njerëz, cilët nuk duhet presim që të ndahen nga jeta për t'u mbajtur fjalimet edhe për të treguar kujtimet e për t'i dhënë dhe dekoratat, madje siç tani më është bërë një trend qesharak në presidencën e Republikës. Pjesë e këtij procesi vaksinimi ishin veteranët e luftës, mjekë disa të moshuar të fushave të ndryshme. Lajmëruan. Mjeku i familjes. Unë në mjek. Është masë shumë e mirë. Kreu i qeverisë takoi edhe disa prej tyre. Ndërto, ishte edhe ish presidenti Alfred Mojsiu, i cili po merrte dozën e parë të vaksinave. Mirë, du dulesh pak se është procesi që